Universiteti i Shkencave të Aplikuara në Feriza e ka hapur dyert sot për herë të parë për të pritur me një ceremoni solemne studentët në vitin e ri akademik e në veçanti ata që për herë të parë vinë në këtë universitet. Janë mbi 410 studentë që do të fillojnë studimet në 4 fakultete të ndryshme nga dita e sotme. Ndërsa duke llogaritur edhe studentët e studimeve master, janë rreth 2000 studentë që ndjekin studimet në këtë institucion të nivelit të lartë shkollor. Me këtë rast rektori i Universitetit të Ferizajt profesor doktor Agron Bajraktari u ka dëshiruar mirëseardhje në universitet studenteve e sidomos atyre që për herë të parë kanë fituar statusin e studentit. Rektori Bajraktari ka folur për rritën dhe zhvillimin e këtij institucioni arsimor dhe perspektivën që kanë studentët e këtushëm në tregun e punës. Jemi universiteti më i ri në Kosovë, si universitet publik, por me vizion shumë të qartë, me vizion për një zhvillim për profesionistët të armës. Më të në tonë, profesionistët të armës jeni ju. Sigurisht, që vitin që vjen, tash një vit, numri i studentëve do jetë shumë e madhë. Numri i studentëve në vitin e parë, studimi bachelor dhe master. Zotimet cilët ne i kemi dhonë në kohën kur kemi konkuruar për të marrë këto pozita, ato paralizohen. Kemi themë se do kemi laboratore, dhe sot hapim një nga laboratorit që është pjesë e institutit të shkencave të aplikuara, një laborator tepër modern. Kemi thënë se do kemi laboratorit të makinerisë, tani është në furnizim e sipër dhe do të kompletohen një laborator si vjet gjatë aktivit i kalendarik, ndërsa tri laboratori tjera do të përfundojnë deri në mars dhe në prill. Kemi thënë që ne do të rritet numri të punësuar në saft akademik. Kjo është bërë, është më shumë se dyfishuar. Kemi thënë se do rrisim stafin administrativ, jemi në një konkurs ku ne do të kemi edhe 7 staf të ri administrativ. Sigurisht këto janë këna ato të cilat neve do na ndalin. Kemi thënë se do të rritet numri i programeve të studimit, dhe gjitha studimet do të kenë dhe studime master, deri me si vjet kjo gjë ka qenë e pamundur për shkak të numrit të limituar të doktorëve. Tani me numrin e doktorëve, përkatësisht profesorëve që kemi marrë në punë, do të thonë vitin e ardhshëm garantohen 4 programe të reja. Në ditën e parë të vitit të ri akademik, Universiteti i Ferizajt është pajisur edhe me laboratorin e arkitekturës, dizajnit dhe teknologjisë të drurit. Rektori Bajraktari potencoi se këto mundësi janë një hap më shumë që studentët e këtij universiteti të fitojnë sa më shumë përvoja profesionale. Ky ka dy efekte kryesore. Efekti i parë është specializimi i studentëve. Studentët do të marrin njohuri më të mëdha, njohuri që do të marrin teorike, pranë salave të mësimit do të kenë mundësi këtu të realizojmë në mënyrë praktike. Kjo është qëllimi parësor dhe qëllimi dytësor është që ne do të arrijmë nga ky laborator të gjenerojmë të hyra për institucionin tonë, që do institucionin do të kenë mundësi të zhvillohet më shumë dhe qeveria me kalimin e kohës duke kompletuar laboratorët do të ketë nevojë më pak të investoj pranë institucionit tonë dhe sepse një pjesë të hyrave do të realizohen vetë nga ky laboratorët që do vinë në të ardhmen. Deri me tani kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me kompanitë private. Të gjithë studentët të cilët mbarojnë dhe kanë cilësitë të mira, po gjejnë punë pranë tyre në kompanive. Ne vazhdimisht bashkëpunimi me kompanitë na bën që ne të dimë interesin e tyre. Ata edhe sot e kësaj dite kanë interes për studentë me cilësitë që mbarojnë me cilësitë të mira. Por nga hapja e laboratorit sot për në drejtimin përkatë, studentët do t'jenë më të përgatitur për tregun dhe kërkesa për ta do të shkojnë në rritje, sepse vetë mundësia që jep laboratori dhe stafi akademik do t'i bëjë më të specializuar për lamin përkatëse, ku jam shumë i bindur që të gjithë ta do të gjenë punë. Ndërkaq që dhe studentët e Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj kanë vlerësuar se kushtet për studim këtu tani janë moderne dhe mundësitë e punës po forcohen çdo ditë më shumë. Më mendoj se janë përshtypje shumë të mira, për arsye sidomos tani me mundësimin e një laboratori me teknikat më të reja moderne, ku mujna me bë pjesën praktike dhe mujna me zhvillu anën tonë, kreativitetin tonë, për mes këtyre makina moderne. Mendoj që janë është një universitet shumë i mirë, ku jep qasje shumë studentve, janë shumë të hapur me student dhe ofrojnë mundësi shumë të mira, si dhe ofrime për studime jashtë vendit, qëndrimet mobilitetit të ndryshme. E në përkraje të studentave, sa të shbërë edhe hapja e laboratorit të arkitekturës, ku me ja kena fillu me laboratore, ku ka me pas ende laboratore për mundësit avancuese për studentat,
tash edhe viti I fillimit akademik në përkraje të studentave edhe të ri edhe tani që kanë filluar afër diplomimit e tjerë, gjithmonë kam e qenë pranë studentave në përkraje të tëre. Kushtet e studimit janë mjaftë mira, na u kanë afru gjithmonë mundësit matë adekuate për studime, gjithmonë duke e qenë në përkraje të profesorave, rektorit, ku nuk kemi has asnjëherë në një problem për munges të literaturës apo mos mbajtja e ligjëratave, gjithmonë jemi kanë në përkrajin e tëre, gjithmonë duke na dhënë në rrugtim hapat për me vazhdu rrugtimin tonë si student në avancimin e jetës edhe profesionale, pse jo, janë gjithmonë me ne. Në hapjen e vitit të ri akademik, udhëheqësit e Universitetit të Ferizajt kanë falënderuar edhe kompanitë bashkëpunëtore të Universitetit të Shkencave të Aplikuara, si dhe bizneset e ndryshme, duke theksuar se pa mbështetjen e tyre të Këshillit Drejtues, të stafit akademik dhe të stafit administrativ, Universiteti I Shkencave të Aplikuara në Ferizaj nuk do të arrinte këto suksese vetëm për 3 vjet të funksionimit.